Nxënësit e gjimnazit 7 Marsi në Tetovë sot pasdite kanë shprehur revoltën e tyre për kushtet në të cilat mësojnë në objektin në lagjen Drenovec. Nxënësit që ndjekin mësimin pasdite kanë braktisur mësimin dhe janë drejtuar në objektin e ish shkollës së mesme të mjekësisë, duke kërkuar që të transferohen në këtë objekt. Nxënësit kanë theksuar se në objektin e ish shkollës së mesme të mjekësisë janë regjistruar, prandaj kërkojnë që të vijojnë mësimin këtu. Sipas tyre, kushtet janë të rënda ku mësojnë në gjimnazin 7 Marsi. Prandaj edhe kërkojnë që të transferohen. Ta ne jemi nxënës shkollës Gjimnazi 7 Marsi, jemi nga Drenoveci. Ne kemi këtë një iniciative kemi marrë për protestën, për tragedit që ndodhi në shkollën tonë. Kemi shumë aksidente, e kemi pompën e benzinës afër, ne nuk jemi të kënaqur fare me këtë gjendje. Ne nuk e dëshim që ta bojkotojmë, ne i thirëm edhe profesorët, edhe i lajmërojmë gjithë, se nga ditë e hënë nuk mund të na gjejnë atje neve. Ne do jemi këtu, nga ditë e hënë tutje, edhe vitet e dita lajmërojnë të gjithë, se këtu, edhe të katërtat, këtu ne do të mbajmë simin, edhe ju lutemi që të na përkrahin. Kemi probleme se në shkollë na vinë zënës pa njohur, nga si cëli rreth, atje ndodhin shumë aksidente, sigurimin e kemi shumë dobët, e kemi pompën e benzinës afër, po nuk kemi dorëzu se drejtoresha nuk kosht ati, kur na duhet neve, rruga është magistrale, rruga jonë lidhë shtetë, Macedoninë dhe Kosovën. Ati nuk mund të kaloje këmpësori, sa jo është autostratë. E kemi lajmëru, sot e dham lajmërimin edhe të para profesorve dhe para përgjecës. E ndigjun lajmërimin gjithë. Kur kemi fillu mësimin, që nga viti parë ne këtu jemi regjistru. Nuk kemi pas ndërment në të shkojmë atje. Nxënësit kanë theksuar se nga dita e hënë nuk do të vjojnë mësimin në objektin e 7 Marsit në lagjen Drenovec dhe ata do të vinë në këtë objekt. Në ndërkohë për këtë çështje akoma nuk ka qëndrim nga komuna dhe sektori i arsimit, të cilët pritet që ditëve në vijim të dalin me qëndrim zyrtar për këtë problem.